Në Zadrim u përkujtuan klerikët të cilët dhanë jetën në përpjekje për të shpërndarë fjalën e Zotit. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin përfaqësues të klerit katolik dhe njohës të letrave dhe historisë, të cilët vlerësuan rolin e Pal dhe John Gazullit dhe pararësve të tyre. Janë dy personalitete të spikatura të cilët kanë lënë shenjë me gjithë veprimtarinë e vet të gjithanshme. Dhe kur them me gjithanshme, është një veprimtari e cila është certifikuar tashmë. Erdhi dita që t'i kujtojmë dhe t'i nderojmë ato njerëz të lartë, mendje ndritur, që gjithë jetën e tyre punuan për fe dhe për adhej. Mbesa e klerikëve Antoneta Gazulli shprehu mirënjohjen për këtë vlerësim nga autoritetet. Unë erdha me ndërua gjatë e mi, faleminderit për gjithëve, për ata që kanë bërë këtë farë veprë, kur i veprë. Klerikët Gazulli kanë tashmë monumentin e tyre, i vendosur pranë kishës së Dajçit në Zadrim.